Një tjetër zhvillim i ndodhur këtë javë ka qenë edhe betimi në Kuvendin e Shqipërisë i zotit Endri Shabani si avokat i ri i popullit. Ku opozita iu rikthye vesit që del me shpirtin, rivuri në punë muskulaturën e krah këmbëve, rindezi pishtarët e ecjes qorrazi nëpër pyll dhe rifilloi avazin e kërcënimeve për llogari të një dordoleci thuajse 100 vjeçar. Pra, e mbështetën Endri Shabanin, i dhanë firmat e kërkuara nga ligji, e sollën në buqetën e tyre të kandidatëve, ku për hir të vërtetës, ky zotria ishte i vetmi me një sy mes ca qorrave të ububushëm. Dhe sapo panë që ne, që thamë qysh në krye të herës, nuk do të mbështesim asnjë kandidaturë, po do presim që të mbështesim një nga kandidaturat që do na sjellë opozita, do të mbështesnim zotin Shabani, u hodhën përpjetë sikur po bënim avokat të popullit ndonjë kandidatin tonë. Qesharak deri në fund, domethënë, po përveç se qesharak, edhe të lodhur deri në fund nga mendja, që nuk ua nxjerr dhe nuk ua nxjerr mësimin se me pahir dhe me budallëk, mua dhe kësaj shumice popullore që quhet Partia Socialiste e Shqipërisë, jo ata, jo ata, po askush në këtë vend nuk na imponon dot asgjë. Pahiri dhe budallëku janë një gjuhë që ne nuk e kuptojmë. Endri Shabani ka thënë shumë gjëra kundër nesh, kundër meje personalisht sa duash, por ne e zgjodhëm si kandidat të opozitës, duke respektuar parimin e ndjekur edhe më parë. Pavarësisht se këtë herë i kishim edhe mbi 84 vota të nevojshme, dhe po të ishim ata që nuk jemi, por që ata thonë se ne jemi, ne mund zgjidhim kë të donim, por nuk e bëmë. Kurse ata që u bënë pishman, mend për herë tjetër. Siç e kam përmendur disa ditë më parë, kemi nisur analizën e thelluar të shenjave shqetësuese të brutalitetit në ushtrimin e pushtetit gjyqësor. Pas dy kulminacioneve shumë të forta. Pezullimi antidemokratik i një anëtari qeverie nga një prokuror dhe një gjykatës me një vendim të shkallës parë dhe tentativa e magjistratëve, gjykatës e prokurorë bashkë të Shqipërisë për të rritur vetë pagat e tyre duke shqyer arkën e shtetit, vetë Ali dhe vetë Kadi. Dhe mes tjerash këto ditë kam rilexuar një raport të para disa kohësh, shkruar nga ekspertë të Këshillit të Evropës, mbi përdorimin brutal dhe masiv të paraburgimit në Shqipëri. Një rekord negativ absolut i drejtësisë shqiptare, që e ka vendosur Shqipërinë në pozicionin më të keq në Europë, po jo thjesht në fund, por me dallim të frikshëm nga rajoni dhe nga pjesa tjetër e Europës po se po. Më lini të ndaj me ju disa pika kyçe të këtij raporti. Së pari, përdorim i tepruar dhe kohëzgjatje e pajustifikuar e paraburgimit. Shqipëria mban një nivel jashtëzakonisht të lartë të personave në paraburgim, me shifra që janë dukshëm shumë larg praktikave të vendeve të Bashkimit Evropian. Gjykatat e zgjasin rëndom masën e paraburgimit pa asnjë arsyetim të individualizuar dhe pa treguar se vazhdimi i kësaj mase mbetet në mënyrë strikte i domosdoshëm dhe proporcional. Së dyti, cilësia e arsyetimit gjyqësor dhe kontrollit lë shumë për të dëshiruar. Vendimet për paraburgim shpesh bazohen në nocione të paqarta ligjore, në thonjza arsye të rëndësishme, në thonjza rrezik i veçantë, dhe gjykatat kanë tendencën të përdorin formula standarde pa bërë asnjë vlerësim të mirëfilltë të çështjes. Raporti thekson kulturën e mangët të arsyetimit të thelluar. Së treti, mungesë dhe zbatim i paqëndrueshëm i masave alternative ndaj paraburgimit. Gjykatësit kanë tendencën ta trajtojnë paraburgimin si opsionin e parë, atë të shumë dëshiruarin, dhe jo si mjetin e fundit, duke i shpërfillur rëndom masat e tjera dhe shtoi duke i mbushur burgjet me më shumë persona të padënuar se sa të dënuar, çka e bën Shqipërinë një vend krejtësisht origjinal në brutalitetin e vet. Së katërti, mosgarantimi i të drejtës së mbrojtjes. Korniza aktuale ende nuk garanton plotësisht aksesin efektiv të avokatit qysh në fazat më të hershme të procedimit. Disponimi i materialeve të çështjes mund të vonohet dhe mungon regjistrimi sistematik audio-video i marrjes në pyetje. Gjithë këto para, gjithë këto fonde të dhëna në mbështetje të reformës në drejtësi dhe të institucionit të drejtësisë, dhe sot e gjithë ditën merren në pyetje njerëzit pa video, pa audio. Pikëpyetje shumë e madhe kjo. Dhe kjo, thotë raporti, e dobëson aftësinë e mbrojtjes për të sfiduar ligjshmërinë e paraburgimit dhe përmbajtjen e akuzës. Dhe së fundi, nga pikat që unë kam nxjerrë, raporti është, është rrënqethës, po të kesh parasysh dhe që është shkruar me gjuhën shumë diplomatike të Këshillit të Evropës. Dimensioni strukturor dhe kulturor, edhe pse korniza ligjore shqiptare është në përputhje të përgjithshme, përgjithësisht, me standardet europiane në letër, vazhdojnë të jenë të pranishme prirjet për ta supozuar nevojën për paraburgim në vend të supozimit në favor të lirisë. Dhe mungon praktika e zbatimit të masave proporcionale dhe të arsyetuara në mënyrë individuale. Kërkohet një ndryshim strategjik, përfshirë përcaktime më të qarta ligjore, kontroll më i fortë nga gjykatat e apelit dhe një sistem funksional i masave alternative. Kalojmë tek shënimi tjetër, do kemi shumë kohë përpara për të folur për të gjitha këto. Jam shumë kurioz pse prokurorët që u ngutën me një vrap mbresëlënës t'i drejtohen kuvendit për masa ekstreme në ditët e fundit, nuk e mbajtën parasysh që si fillim jemi në një çështje.